Falënderimi të kolë Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka urzu në këtë fe. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, bi familin e tina të pastët, bi shokët e tina, trima dhe besnik, dhe bi të gjithë ne, të cilët kemi dëshmu që Allahu një është, dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është i dërgumi i fundit i tina. Sot do vlezëm, do të folmi për disa punë të cilat ne si imam shpesher për i shohmi, po për shkak të situatës, ka dhe njëherë për duhet me hesht. E sot për duhet me i folë disa probleme, disa gjana, duke pas parasysh se situatë nuk kemi, e le tjetë kjo mësim për neve. Në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, pas ka dek një njeri, edhe kur vdekaj njeri, të ja përcel gjenazën, njerëzit po folin për ta, po thojnë, e sa burri mira kon, sa veprat mira ka bo, edhe pja përmendin pun të cilat i ka boj, të kanë gjallë. E kur i ndëgjën këtë pun, për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, e folin një fjallë dhe tha, vëgjebet, vëgjebet, vëgjebet. Shashit dhe më thonë, ju bo obligim, ju bo obligim, ju bo obligim. Nuk shkoj pa kohë për përcjellin një gjenazë tjetër, e njerëzit pishkojnë për mas, e për ja përmendin këtina veprat e këqija. Se qëfar zullum qari akon, e qëfar njeri keq akon. E për amiri sallallahu aleyhi ve sellem për sëri, tha vëgjebet, vëgjebet, vëgjebet. Qëka dhe me thonë? Ju bo obligim, ju bo obligim, ju bo obligim. Mas ju kry këtë kjo pun, herë Omeri radiallahu anhu, edhe i tha, oj dashmi Zotit, së kërshka përmenë të na, për hatër të babës tane dhe nanës tane, a ka mundësi me spjegue për atë parin i thavet njëjtë atë lafe, edhe për këtë dytin i thavet njëjtë atë lafe, e së pëmbuj me të kuptu. E i tha për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, për atë parin njerëzit folëshin fjallë të mira, e thash ju bo obligim. Qka? Gjenetit. Ndërsa për këtë dytin, njerëzit folëshin fjallë të këqia, e thash ju bo obligim. Qka? Gjehenem. O Omer, me laqet janë dëshmitart e Allahu të Dhul Gjelal në qijel, ndërsa njerëzit janë dëshmitar e Allahut në si përfaqen e tokës. Për që ta që ka njerëzit dëshmojnë për të mirë, ta dini se dhe të Allahu ashtë i mirë, ndërsa për që ta që ka njerëzit dëshmojnë për të keqë, ta dini që edhe të Allahu Dhul Gjelal ashtë i keqë. E pastaj hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem po folin se nëse katër prej kushive tu në momentin kur ti vdek dëshmojnë që e kon burri mirë, Allahu Dhul Gjelal po ja fal ka çato qera çka nuk i di njerëzit. A hadithi tjetër po thot nëse tre dëshmojnë që e kon burri mirë, Allahu Dhul Gjelal për ja falë ka që të shka nuk i di njerëzit. Po një hadith halapa të majlet për thotë nëse dy pikojshive dëshmojnë që ja konë burri mirë, Allahu ja falë që të shka njerëzit nuk i di. Për atë asio vlezëm, puna e kojshies edhe puna me cilën ti silësh edhe ki Allah dëresh ashtë një dëshmi e madhe shumë. Një dëshmi mas parihen si përfaqet tokës, po masanej henef, një dëshmi kur dalë që përpa Allahu Dhul Gjelal. Njëherë shku me një vorrim, edhe më dhanë fjallën, e u qova në folja, edhe ja përmenda disa vepra të ati rahmetlijës. Edhe mas vorrimit erë njënë të hoqbe, e pas ke pas njohë, tha shumë mirë, këtë vladin qka e vorosëm, tha shë jo vëllaj, s'ku me të asë një ditë me ta. Po duke ardhë këtu në vorrim,
muslimat ja përmenshin veprat e mira e fjallët e tinëve veç i përcela se me tasë umet po veç ata shka i ndigjova pi gjematit ama shpesh herë përna ban kuna vakime shkute dikush edhe njerëzit veç e përmendin për të keq edhe hin në vorrim edhe nuk kise shka me përmend përveç se me këshilue gjematin i cilin ashtë prezent që mi pas frikë Allahu Gjellar se vdekja është misimi ma i mirë. Po tjetra o vlezëm të cilën po du me po të mcu edhe me përmenë, se kjo tema shumë e gjonë, por frikë një ditë kemë të vlaznit e tonë në Kosovë, e mdhim të zemra prej një situatës të cilën e pash ati. Me siguri, ka pas gjematë për mi 3.000 veta, apo 4.000, apo 5.000, sa do një thuni. Ndësa kërër puna për mi a falë gjenazën, u më ledhëm 50 veta, ja falën gjenazën. Dhe thot 50 veta, ja falën gjenazën, ndërsa 3.000, apo 4.000, apo 5.000, dhe thot nuk a afrun me falë gjenazën. Dikush i cili e shef këtë pamje, me ndonë se ata të cilët kanë arë këtu, nuk kanë lidhje me fejnë, asë nuk kanë erë të islamit, jo për kundra zi, janë vlazni tonë, janë musliman, të cilë shumë gjana i dinë, por duke i liruna edhe duke i shlu pejtë, ka aqë ashtu situata që dikush vjenë, mi akri dikujna një obligim edhe një argat, edhe shkonë pa akri obligimin edhe pa akri argatin Allahin arvit. Ndërsa pe Ameri sallallahu aleyhi vësallem për thotë, nëse një njerëjut në gjenazët tina ju mledhe 40 veta të cilët dëshmojnë që Allahu një është edhe Muhammedi është i dërgumi i tina për hatër të lutjeve tinve Allahu Gjul Gjelal ju më shirohet atina njerëjut i cilë është për para ati atina dhekë e paramendoj dhe thot betati në gjenazë 4.000 apo 5.000 veta edhe ato 4.000 apo 5.000 veta me bon doa për tyje po qëfar hajri madha është për atë gjenazë ama njerëzit vinë edhe harrojnë me bon doa për ta edhe shkojnë e rifi nuk ka kur një qëfar dobije pi prezencës të një po i tham këtë fjallë për me mor vesh edhe me përja për cjedna vlaznive tonë edhe farefisit tonë edhe akrabojës tonë mi thonë o vlo a kjo arë vërrim po hinë bënë safati banë një doa për atë vlavin që kajna të për cjed se ndoshta që e doaja jo të pranohet e Allahu Gjul Gjelal ju më shirohet atina për këta syje obligima qëti jo veq i hoqës po këtë obligimi joni që kur të prezentojnë ala për që si vorrime që ata qka e donë edhe qka e din edhe qka e din mi thonë afrohë këto banë doa se këto e momente qka dush me banë doa për ta se për Ameri sallallahu aleyhi vësallam ka thonë kur të vorosët njerëju, në qatë momente vinë me laqët edhe aparashtrojnë disa pytje, që ajë cili i ka përcen qatë pytje në qatë momente me të mirë, ma të nejë më kete ka letë e ma letë, ama që ajë cili në qatë momente me gdinë me u përgjeqë, ma të nejë ka kështire ma shtire. Për atë syrë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, is elu, li e hikum, lutuni për vlaun e juaj, fe innehu el an jus elu, sa ajnë që të momente të thotë jep gjevab e masë e na kemi për obligim me bon dua për ta me thonë Allahum e thebit hu bilkauli thabit o zotë përforcoj këtë lavin tonë në fjallin e forë sinqer e cila është la ilaha illallah Muhammed Rasulullah dhe thotë njeri kër shkon vërrim e pas ka për obligim qka me bon dua për atë lavin e vetë për shka se ndështë ta duaja jo të bëhën sebeb që Allahum du gjelal me aforcu guhën e doaja jo të bëhën sebeb që Allahu Gjul Gjelal me afshin gjunahet e kur të afshin gjunahet e t'ju forcohet guha ma të neja i molet e ki ama për këtë arsyje t'i shpërblehesh shumë shumë shpërblehesh se ti lave këtë punë të tua e lave krejtë dunjojën tane e lave farafisin e lave biznisin e këtë punë t'i lave për çka? Për me shku me bëhën doa për qatë lavin tane ja përthot për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem një njeri i cili ja falë gjenazën një vlaut vetë musliman
qatë ditë ka se vapë sukur me pasdan kodrën e Uhudit me altan. Cili për neve ka mundësi sa ashtë eran kodrën e Uhudit me dhanë altan sa da ka asë njane. Ama vetëm për atë asyje se ti ulesh njësa fati edhe thu Allahumma këfir lehu, warhamhu, wa afihi, wa afuanhu, wa akrim uzulehu, wa sih me dhkalehu, wa gësilhu bilmai, wa thelgji, wa lbarak, wa nëkkihi min al-khataja, kema ju nëkka, thawbul abjedi min al-denes. Vetëm për atë asyje se ti pi lutësh Allahu dhul gjelal, që Allahumma jafshin më katët këti vlau tam, Allahu ty po shpërblen, sikur me pasdan një kodër me altan, për hirë të Allahu dhul gjelal. Qeka që ka shpërblimin të madh një njeri, i cili a falë dikuna namazin e gjenazës. Shka është namazin e gjenazës, katër tekbire. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. U bitis, këto qera të masënej, këtë sunet janë. A e këtënove subhaneken, a e këtënove elhamdullahin, a e këtënove salavatët, a bonë e dua. Këtë janë fazë. Ama vetëm katër tekbire, cili për neve nuk mundët, katër herë me thonë Allahu Ekber. Nuk ka asë njonë. A i ka bo hargjime, ka i kalon kohën, ketët ka ardhe, kur vjene fundi, a pëton katër herë me thonë Allahu Ekber, Allahu është maj madhi, e lem vlavin e vetë pas e vape. Pra ta syje, pra duhet na me i për cilë këtë punë. Hala ma e keqe se kjo, nuk me di, apo shefni, apo nuk po shefni, qa ka dalim mes vorët muslimanit, edhe mes vorët jo muslimanit. Shpesher përdu me i thonë disa gjona, ama ka dhe njerë përthonë, mësa për dështa doze ranë, shumë e dikush dështa preket. Ha? Mësa shumë doze ranë, dikush dështa preket. Por na e kemi për obligim me u këshilu për hirtë Allahu dhul gjelal. Jo me qëllim që me prejkë dikam, po me u këshilu për hirtë Allahu dhul gjelal. Pse? E dinu nasiha, ka thonë për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem, feja është këshilë. Nëse këshilohi, këna me majtë këtë fejë, por nëse nuk këshilohi, na del për durve. Sikur shka e ka dal për durve, beni Israilve, apo Jahudive, të cilët bashkë në atë momentin kër Allahu dhul gjelal jafë ka që Musën aleyhi sallam. Këshilta, e Musa për një kohë ka shku, me bisedu me Allahu dhul gjelal, e mrena qasaj kohë, qka nuk ka konë me popullin e vetë, ajo kohë shumë e shkuur, 40 ditë, jo ma shumë. E ka nërë zavend zbavin e vetë Harunin, e ka nërë beni Israel të Harunin, ka thënë, e, kërë ki popullin qëtër Samir, e kam një qëfarë puti, shkojnë taj puti, lutën e, bojnë i badet e sene, hajde dhe dhejeve dreshtë taj një qëfarë puti. E Harunin i butë. Harunin së kur hazullat dhe tërë, Shlopen që ati pak, hajtë që ti na mësja përmenë se mësë pjo prishet qefi, hajtë që ti na mësja thuj se ndoshta e dnodhë, e u qunë jahudit, mledhë me altane, e ndreqin një vich pi altanit, e janë njësën mi boj badet vichit. E Allahu dhul gjelal, këtë qështje e përmenë Kur'an, e Kur'an Musa, alehi selam, mazë që e kishtë e mërë të vratin, kër e po Harunin, atina ju shlu, jo gjematit. Se unë ty t'lash për mirujt, e t'is pas këtë ditë mirujt, e ka për mjekre, dëmë mjekre nga shkullë. E Allahu dhul gjelal në Kur'an e përmene, e këthonë, o, vlavijan, mësë më kapë mu për mjekre, se më detiru në spada shka me bon. Qështë dhe neve shpeshet për andohë, vjen dikush, i cili nuk merë vesh për dinit hiq, ti thu, o, vla, duhet me vëros, qish vëros, në ketë musliman, po gjahën e kumble tabutin një mjara, me tabut vëros. Ani s'ka problem. Ne e vëros me dhe me tabut, hishmi, ta prishmi ti qefi. Bomi na sukur Haruni, ama e drejta nuk kanë qashtu. E drejta nuk kanë qashtu, po duhet me vëros qashtu, qështë ta ka urnu për nga meri, sallallahu aleyhi ve sellem. E masanena, vorët e tona, bohën nisoj sukur vorët e shkijeve, pse, sa i shkavja kanë gjitë slikën babës vetë, e one pse mësë me janë gjitë slikën babës temë, kër e marën e rogën, 3.000 franga apo 5.000 franga. Kam mundësi ju ne. Nuk kam punat e mundësia. Puna është a ki drejt apo nuk ki drejt. Se për nga mene së në Allahu Aleyhi Veselem për thot në një shtëpi ku është e vartë një fotografi apo ka mrejna në shpia ti një qenë. Nuk hinë me lachet ati.
besapi vlasnive ta musliman me emën me mbi emën ja bojnë haram babës vete dhe nanës vete me i shku me lachet me i hinë varë pëse se ja kanë gjithë likën ati a për këtë punë nuk i ka vetë asë një hoqë po asë një haqji se ka vetë po e banë pëse e ka pa dikun përëndim e ka pa dhe nikun një dhe tjerë e ma se ne mundohë qëta qëka e sheftë me shku me praktiku të baba vetë duke mos konsultu me hoqëllarë se nuk ka hoqë në cili thëtë po banë me haqji të slikën babës lanë të vorë ati po le e slikën të liqfar shqiponjet madhe ndërsa e rifi për këtë kom asë një fishek nuk e ka shkret për këtë kom asë një fjallë se ka fol për këtë kom asë një dit nuk ka nejtë pa gjumë bileroje me bo ma në fond e bojna patriotit matë matë duke avnu një shqiponj e kanë përbuze dhe shqiponj o vlezen pe amere se vëllohu aleve se nëmë për në urnane për thot mos ndërtonin bivore ndërsa vorët e tona janë bombe beton janë bombe armatur po betoni edhe më armatura të qyshë nësi nuk ne bashmim duhet mërmer me shku me murë po jo që fardo mërmer po mërmer për atina të zivit shka kushton 1 meter 4 orë 200 euro e për pjet se kur gjo nuk ashtë teatë në 6.000 apo 7.000 euro për një von e jep dikush 6.000 dikush 10.000 dikush 15.000 e dikush edhe 20.000 ndërsa vlavit vet nuk ja shtrin dorën e vlavit vet vdek uni qëfar drejtësia është kjo, qëfar islami është kjo, qëka nuk ka të bëjnë me fejën tonë. Pra ta syje, mos i mononi të vdekti, të vdekti, mos i ranoni ata, mos i andaloni atyre që edhe me lasët, mjë hina për vore, duke i bon, na budalakia tona, duke mos u konsultu me kërkan. Pra ta syje, po i foli këtë gjoma, që kur dvere puna nesët me shku të vorët, mës dvere dikush, me ngushtu hoxën, me thonë, o hoxë a banë, s'ka bëshka me thonë, ti e ki prunë para atë të kri, përveç që ka me thonë, po ani, graj se s'ka gojnë, graj se s'ka gojnë, jo, Allah, ka shumë gojnë, anë e ki prunë para pushkës, e ku ta pishë më para pushkës, ma edhe fjale e kufrit nuk zinhen, edhe fjale e kufrit për para pushkës nuk zinhen, për këtë arsye, janë gjamit, janë hoxëllat, janë djetat, me u këshilu me ta qështë mi a bo qka ma mirë për babën tem a është ma mirë për babën tem me bo një dar apo është ma mirë për babën tem të apë një sadakone e sadakone ase në letë vazhdoje le tjetë e rrjeshme edhe shumë gjona tjera të cilat janë shumë gjona po vesh për du me i përmen disa të cilat për i shok Allah i narujt kur ka bo puna vaki muslimani më varos me kravat me teshe e i thua Allah nuk ka pisunetit për nga meri së vëllohu aleyhi vësallem po gjë 200 euro e këmbleja në kravatën lejeti ati më se prek ani edhe 300 veja nuk ka problem ama ta dish se nuk e ke qunë vend fjallin Allah edhe fjallin për nga meri së vëllohu aleyhi vësallem e më sfolmi bon për ka shqipnija atje të cilë të thëtë janë vazhni ton hala vorosën musliman edhe jo musliman bashkë me një parvorë hala vorët nuk i kanë këthime ka kiblja edhe shumë elemente tjera për atë syje po e ti ka kanë prit e punën pa u bo se kur të bohët më zbanza edhe na e kemi për obligim me u këshilu për hirtë Allahu Gjellar që kur t'i varosmi të afërmi të tërë, t'i varosmi qashtu që shështë të razi Allahu, edhe që shështë të razi për Amerin, sallallahu aleyhi vësallam, e mos bojna budalaki, e mos mormi mësime, t'huja, të cilat nuk janë tona, e pastaj përshkak budalakive tona dhe mësimeve, dalash tona, me hjeke dhe ata të cilat janë në varë ati Allahin arujt. Për këtë arsye, nëse ka nevoj, me bludan i një shanë, nëse ka nevoj mi nuda një nishan, djetarët janë lirë, edhe shumë polemik kanë bërë, e matë sumë, ti kanë thonë, letë jetë një gurë të të kryet ati, me ditë që i varashtë. Letë jetë një gurë të kryet me ditë që i varashtë. E polemika të doja, mëse ne, a mi ashkrujt emin, a mësë mi ashkrujt emin. A mi ashkrujt emin, a mësë mi ashkrujt emin, polemik në mesin e djetarë.
Ndëse na jo emni, po edhe mbi emnin, edhe datë lindjen, ku që kanë gjitë, këtë varë për shka e kanë gjitë, edhe 4-5 poezi për mas, edhe një slikë të madhe, edhe shumë dosenit të cilat nuk kanë lidhje me dinin tonë, me fejën tonë, Allahin arru. Lusë Allahu dhul gjelal me na i falë gabimet. Lusë Allahu dhul gjelal me na i falë gabimet edhe me na bapja atin me shka i pasojnë atë djetarë edhe hëgjëlarë. E jo mi pasu gjahilat edhe ata të cilat nuk kanë lidhje me këtë din edhe me këtë fe. Se kjo din edhe kjo fe, ki din edhe kjo fe, dhe thot ka shku në katastrofë edhe abo helac, që atëherë kërë kanë mërë bajrakin që ata të cilat nuk din edhe nuk ledzojnë. Ama që atëherë kërë bajrak ju i për që atëherë e shka kanë mësu edhe shka kanë ledzue, i qojtë musliman drejtë. Ama kërë ta mërë bajrakin që e shka nuk e një dinin, atëherë bëhat helacë dhe katastrofë, së kërë shka atë ndodhë në përvorët tonë, Allahin arrujtë. E kullu kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكان رب لجيم ميكشيلو لازني تمي نعمة الله ذو الجلال مسيغوري تشيني تونغوك توديت لايمه edhe jeni duke e pa situatën në të cilin jemi duke e tu. Natën në stop janë duke usil polici, me qëfarë qëllimi silën, Allah e dirë mas mirti, por qëllimet po shifën, pi fjalëve të cilat ataj kanë folë, se nasi kina folë, për ata syje Julios Ovezën, më konë sy hapër, edhe me urujt prej fitneve dhe prej provokimeve, me urujt prej fitne dhe pi provokimeve se bol na kemi kajt. Bol kanë bo do nana tona dhe babalar tonë pleq. Edhe ato do të cilat i kanë bo nana tona edhe babalar të tonë pleq. Të cilat i kanë frikë Allah dhe gjela, nuk shkojnë kënde një. Kanë me dalë një ditë në si përfasën e tokës. Edhe haki kanë me ardë venin e vetë. Për ata sfi e sabër veç edhe durim, edhe me urujt prej fitneve, edhe prej budalakijave, që ka dikush mënohët popullin tonë me shtinë që ati ku nuk e ka venë. Pra ta sfije pra, i menë qëmë, është ai cili ditë me rujt vetë vetën e vetë dhe familjen e vete, lusë Allahën dhul gjelal me në rujt. Lusë Allahën dhul gjelal që për pari me në pru burat mirë. Lusë Allahën dhul gjelal me në që ka hajrë dhe ka e mira, se ki popull ka hajrë dhe ka bereqet, se ki hajrë dhe bereqet shifët në për gjamit e tona, të cilat janë të mushta, me gjemat, ndërsa qaj njëri i cilit Allahu dhul gjelal i bjerë në sejsh dhe Allahu ashtë mbrojtë si ma i mirë. Lusë Allahu dhul gjelal ajë me në mbrojtëm, me mbrojtën e tina matë bukë dhe matë mirë. Lusë Allahu dhul gjelal me në kurtalisë prej fitinëve, fitneve të pastër dhe të mirë, duke mos në qusë prova dhe bela Allahu dhul gjelal në bi popullin tronë. O vëdhezën, keni kujdesë Allahu dhul gjelal, bani doa sa Allahu i pranën lutjet e juaja, e sidomos sot në këtë ditë gjumaje, çaj ti çon salavat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Allahu dhat ha çon salavat me ta me gjithë medaçet, çon apo salavat me salavatet më zgjedhura të cilat janë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al khasirin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.